Nga që ti e dakord që ne jemi në një fazë dhe në një moment të, që sa vjen dhe agravon, nuk është se sa vjen dhe qetësohet. Po shikoj, nuk është probleme që do agravoj, sepse në ta thashe dhe që parë është si puna e trenit. Dhe më thonë, ajo ka, ka njësur tani. Ka një pikë kulmore gjoja, nuk ka arritur akoma pika kulmore. Duam apo s'duam neve ta sheshojmë, ajo do bëj punën e vet. Pse? Sepse për atë është nisur. Për atë po punojnë të gjitha palët që të arrijë pika kulmore. Se çfarë fshihet më pas nuk mund ta them dot sepse është shumë e papranueshme për publikun, edhe e vërteta nuk duhet thënë. E vërteta gjithmonë urrehet. Kështu që le ta mbajmë qasjen analitike si përfaqësore. Pra që këta po bëjnë diçka për të ulur në bisedime. Domethënë po bëhen prap gati draftet. Është politike thua e gjitha. Absolutisht politike. Unë nuk e di, domethënë kush mund ta mendojë që kjo nuk është politike. Kush janë këta? Domethënë gjithë njerëzit e opinionit publik që pozicionohen sa ne sa ne. A të bëri përshtypje do të kap dy fjali kryesore që tha Rama në konferencë. E para, po, e para, momenti kur bëri bashk, për unë se kisha dëgjuar asnjëherë më përpara që të bënin bashk Kurtin edhe Vučićin. Ishte hera parë. Unë kisha dëgjuar që bënin bashkë Ramën me Vučić që janë vlezër, komunikojnë opo në Balkan e tjerë. Rama tha, ka dy njerëz tha që janë me të njëjtat interesa në gjithë të situatë dhe dy personat janë Kurti dhe Vučić, sepse të dy nuk e duan asociacionin. Tani ideja është këtu që Rama në mënyrë absolute kam shumë informacion si sa unë dhe se juve. Se çfarë retorike politike bën nëpër televizion apo flet si ofiçi kryeministrit, nuk flet si Edi Rama. Po shka se ai e ndërthur Edin me kryeministrin. Po në fund është kryeministri jon, i Shqipëris, po. Kryeministri jon. Dhe mund të ketë diçka tek fjalët e tij, por unë dua t'i referohem cicerimës vet në Twitter. Që do të thotë kush thotë që po heshtim? Për këtë? Jo, kush thotë po bravo, ajo retorika kush thotë që po heshtim apo kush kërkon t'i hedhim benzin zjarrit duke ngritur akuza? Kjo është pjesa e si thua është demagogjisë. Okej, po kush thotë se po heshtim është fjalë profesorit thua? Po, pjesa tjetër është që pra ndaj më duhet dhe njerë t'ju kujtoj se Shqipëria është pjesë e bashkësisë euroatlantike dhe ka fiks të njëtën linjë të kësaj bashkësie, cila bombardoi Serbinë dhe krijoi shtetin e Kosovës. Kjo është kryefjala që ka thënë Rama, që do të thotë juve me të vërtet mund të mshani më, mund të më qoni si tradhtar, sigur unë e gjitha, por unë po të kujtoj që jam me ata në krahët atyre që bombarduan Serbinë dhe çliruan Kosovën dhe e pavarësuan. Do të thënë politikisht Rama është super mega korrekt tek pjesa e dytë. Shikoj se unë e di se sa kritik je ti me Ramës si kryeministër dhe qeverisë e brenda Shqipërisë. Në politikë të jashtme nuk bëhet fjalë që ti dal kundër kryeministrit tim. Po s'bëhet fjalë se është çështje kombëtare. Unë jam shqiptar, ai është shqiptar, është kryeministri shqiptar ve Rama. Domethënë ti lëm problematikat e brendshme, e dua apo se dua unë Ramën, unë s'kam për ta dashur në Ramën kryeministër. Po kjo nuk e shbën faktin që është kryeministri. Punën që është duke bërë? Ndërkombëtarisht unë nuk kap çështje vlerësimi, unë jam për krahë kryeministrit vendit tim në çështjet e jashtme, sepse në çështjet e jashtme, siç e shohun qasjen time, realiste ne jemi kundër gjithëve. Gjithë janë kundër gjithëve, është çështje hopsiane, janë çështje interese. Ne nuk jemi kundër tij. Kush del dhe filozofon me Kant, me të gjitha me marksizëm që neve vëllezrit e botës së internacionale. Dakord me këtë idenë që nuk mund të uleshim edhe të bënim teatr me Albinin për marrëveshje bujësie kur është duke u djegur Kosova ndërkombëtarisht. Ka thënë Rama këtë. Po. Absolutisht po. Absolutisht. Edhe ti mendon që ishte tepërt një takim në këtë moment? Jo, nuk është i tepërt takimi midis Ramës dhe Kurtit, por është i tepërt takimi për bujësinë apo për çështjen në Gjirin Persik.